edhe kam punu edhe me karrocë që ju kam ndihmuar, po më ju pagu për atë punë. Po kjo ka qenë vetëm që unë me i qu diçka familjes. Dhe ashtu jam desh kurban dhe çka do jam për familje. Të unis pej prindve rrethit ngusht, po edhe më gjerë dhe shëshëris. Unë e ndjet me atë pytin lëmëturi, e ndjet lëmëturi ndaj vetës kër i kry pun dikujt. Zakonisht këto jam punë të para. Pasaj kam punu edhe kamarjer, kam punu edhe berber, po kishte qenë licenca në atë kopë, dhe me nësë zgaboj 3 vjetë për me mora të farë diplomën në atë kohë, isha 5-16 vjetë, dhe nejta një tre mujë se fillova me i përri njerëzit, s'fisha ma shumë i përshëndes gjithë frizeret, ka dhe si janë shumë të mirë. Këta s'dija e këmë pëthona jarë, edhe këtu më pacu gjyshi jenë të një shoki i veti, familja prej lezi, që kam respekt shumë, për shkak që u deshke dikur me më gjithë punë, se na si tri kanë këshim në ashtim punë në randë për më bo burre me vazhdu me ndimu familjen. E këta si t'dija kam thonë, po kam pasku më bo frizer, nëse ta është ndrejsi vlo për vetë. Ndërkaq, këngëtari veçon momentin e parë kur ka dalë në skenë, si dhe falenderon publikisht mësuesin e tij tashmë të ndjerë. Unë faktikisht unë vi pe familjes muzikore, me traditë muzikore. Baba, motra, saranda, islami, kam kënduar edhe në shtëpi. Kam kënduar edhe për familjet e mia, familjet tona, ku jenë thonë. Por me dorë para publikit, ka qenë vitin 1992, në fshatin Balaj të Ferizajt. Ferizajt ka qenë festa 28 nëndorit. Dhe në atë ko, nuk ka pas, si kur sot që mbahën e nuk shkojmë. Fakt është me katë që shkojmë, që si angazhojmë fëmi të anë, rinin, me marë pjesë kur është festa komtare, e flamuj komtar. Dhe 28 nëndorit ka qenë fest që ka nardhë në kohë edhe gurbeqarve, dhe mu më thërën me këndu. E kam këndu kongën në muzeun historik dhe një kongë të Ismet Bexhetit Vallë pse u ngjit sielli, e keni aty, domethënë më të iknoi patriotizmit. Ka qenë një moment i jashtëzakonshëm, sa që kam pas emocione, kam kajt mas atij emisioni, se u kanë dorë turkit përveç durve të nanës së babës, kanë dorë turkit në 100-200 persona, sa kanë qenë, i përshëndes gjithë ata. Por këtu, kjo është merit e mësusit Hasan, familjes Sadiku, të ndjerit, që unë i kërkoj falje publikisht, ka qenë koha e pandemisë dhe nuk u lejonin me shkuen me pa ose diçka, e kem lanë ndërko, unë i kërkoj falje publikisht që s'kam shku akoma, për këto gjana ka kohë gjithmonë, vetëm që t'jesh mirënjohës dhe duhet shkosh mingush lu ose me i uru familjet, si kur kjo që ishte.